Jemi rikthyer në studio dhe do të flasim për shërbimet online. 472 shërbime janë shtuar nga 1 janari 2020, por çfarë janë konkretisht to shërbime, cilët janë qytetarët të cilët përfitojnë, cilat janë ato shërbime të cilët mund të kemi nevojë të gjithë, ato të cilët i përkasin sistemit të shëndetësisë, biznesit apo edhe fushave të tjera. Për gjitha këto do diskutojmë. Me mua në studio është bashkuar drejtoresha e inovacionit pranë Akshit, Romina Kostani. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi që jeni këtu me mua në studio. 472 shërbime tingëllon shumë, por në fakt, cilat janë ato shërbime të cilat janë më të zakonshme, më të përdorshme nga qytetarët, që nuk do të kenë më nevojë të shkojnë fizikisht në një sportel, sepse mund ta bëjnë tashmë dhe online. Janë ashtu siç e the ti, janë 472 shërbime, aplikimet të cilave kalojnë vetëm online, duke filluar nga data 1 janar. Janë shërbime që i dedikojnë një grupi të gjerë përdoruesish, duke filluar nga të rinjt, maturantët, të punësuarit, të papunët, pensionistët, drejtuesit e mjetit e të tjerë. Disa prej shërbimeve të cilat mund t'i përmendim dhe kanë një përdorim shumë të lartë janë aplikimet për shembull për regjistrim biznesi, të cilat janë për bizneset ose për licenca të ndryshme pranë qendrës kombëtare të biznesit. Të tjera shërbime nga shëndetësia për shembull është ndryshimi i datave të ekzaminimeve të avancuara mjekësore. Ka mbi 8000 qytetarë të cilët marrin rekomandim nga mjeku i familjes për të kryer një ekzaminim pranë mjeku specialist më të avancuar mjekësor. Nga këta 8000 rreth 2000 nuk arrin dot që ta ndjekin për arsye të ndryshme, ndoshta personale, objektive dhe humbasin datën e ekzaminimit. Me portalin e-Albania ne tashmë kemi bërë të mundur në bashkëpunim dhe me Ministrinë e Shëndetësisë që të gjithë të kenë mundësi ta rirezervojnë edhe një herë dhe të zgjedhin një datë tjetër të përshtatshme për ta. Vetëm për rirezervime apo edhe mund ta rezervojnë për herë të parë? Jo, sepse për herë të parë ata duhet paraqiten te mjeku i familjes në mënyrë që të kryejnë vizitën dhe të marrin Sa është sot numri i përdoruesve të cilët ka një llogari të tyre në e-Albania? Janë mbi 1 milion përdorues në portalin e-Albania dhe në fakt shifrat e javës kaluar e kanë rritur edhe më tej përdorimet, përdoruesit janë rritur me 3 herë nëse krahasojmë të njëjtën javë të muajit dhjetor me javën e parë të muajit janar, 3 herë më shumë përdorues janë regjistruar. Pra janë mbi 1 milion. E fillojmë nga maturantët, sepse përmendur janë kategoritë të cilët përfitojnë. Çfarë do të bëjnë tashmë përmes portalit maturantët? Çfarë shtohet nga ato që kanë bërë deri tani? Maturantët këtë vit do të kenë mundësi që të marrin online edhe vërtetimin e notave që del në formë diplome, mbasi të përfundojnë provimet e maturës dhe ndërkohë mund të kërkojnë edhe një kopje të testit të maturës. Nëse nuk ju mbushet mendja që kanë marrë notën e dur dhe duan ta shikojnë edhe një herë testin, mund të dërgojnë një kërkesë online dhe kopja e testit të tyre ju vjen e skanuar. Mirë, këto janë shërbime të cilat përfitojnë me pagesë apo pa pagesë apo në varësi të shërbimit. Këto që përmendëm pa pagesë. Në fakt ka pasur dhe shërbime me pagesë të cilat ju është hequr pagesa. 2 rastet më të fundit kanë qenë dëshmia e penalitetit, e cila kishte një kosto prej 430 lek, përpos pjesës që qytetarëve ju duhet të shkonin 2 herë në postë dhe të prisnin edhe 2 javë të tjera derisa të vinte aplikimi, dëshmia, tashmë ata aplikojnë online me 0 lek, është pa pagesë. Ky është njëri prej shërbimeve dhe një shërbim tjetër është edhe janë 2 shërbime në fakt nga Drejtoria e Shërbimeve të Transportit Rrugor, vërtetim mjeti dhe vërtetim për drejtuesin e mjetit, që në terma zyrtar quhen konfirmim për gjendjen aktive të mjetit, sepse me këto emra qytetarët i gjejnë shërbime dhe në portal, dhe vërtetimi për lejen e drejtimit. Kam pasur një kosto prej 200 lekësh, tashmë online ato merren pa pagesë. Këto janë me vulë elektronike. 2 shërbime të cilët janë për drejtuesit e mjeteve apo ka dhe shërbime të tjera? Ka dhe shërbime të tjera, ka dhe aplikime, ndërkohë në qershor do shtohen të tjera aplikime për drejtuesit e mjeteve, siç mund të jenë për shembull aplikimi për patent ndërkombëtare, që e quajmë, do të bëhet aplikim vetëm online. Dhe shërbimet të tjera, pagesa e taksave tashmë prej vitesh është online ose pagesa e gjobave të automjetit. E kuptoj mirë. Për të punësuarit, cilat janë shërbimet të cilat do të përfitojnë? Ato të cilat janë më të shpeshta, se nga 472 ndoshta janë shumë që përfitojnë, por ato të cilat janë më të përdorshme, më të shpejta dhe që ne themi kurse një kohë dhe energji. Një prej shërbimeve më të përdorura për individët në këtë rast është vërtetimi që punëdhënësit e tyre ju paguan kontributet shoqërore, shëndetësore e të tjerë. Është mënyra më e mirë sidomos për ata që punojnë në privat për të verifikuar që punëdhënësit e tyre po derdh kontributet në emrin e tyre. Është një vërtetim që merret në kohë reale me vulë elektronike dhe ka vlefshmëri njësoj si dokumenti me vulë të njohur.
Kjo është e para tjetër? Po, ky është njëri prej shërbimeve. Pastaj shërbime të tjera mund të jetë edhe karta e shëndetit, e cila nuk ka nevojë për asnjë dokument shoqërues, duke qenë se ata janë të punësuar, mund ta marrin kartën e shëndetit në kohë reale, thjesht klikojnë butonin apliko, verifikimi bëhet automatikisht nga sistemet mbrapa, verifikohet që personi që po aplikon është i punësuar dhe automatikisht karta e shëndetit del me kategorinë i punësuar. Ka shërbime të tjera të cilat përfitojnë? Në fakt, pjesa më e madhe e shërbimeve janë për gjithë qytetarët, pavarësisht nëse ata janë të punësuar ose jo. Po, cilat janë këto dhe cilat janë më të shpeshta? Shërbimet të tjera janë edhe certifikatat, të cilat në fakt kanë qenë online, ofrohen pa pagesë, edhe ato në Sportel ofroheshin me një pagesë prej 50 lekësh, ndërkohë që tashmë ofrohen pa pagesë. Të gjitha llojet e certifikatave? Certifikatat e gjendjes civile, domethënë certifikat familjare, personale, certifikat nga akti lindjes, si vdekjes, si martesës. Këto janë shërbimet. Mirë, kam përshtypjen se për biznesin duhet të jetë edhe numri më i madh i shërbimeve të cilat përfitohen online, sepse u konsiderua dhe si një lloj suksesi edhe kursim kohe për ata të cilët kalonin nga një sportel në sportel tjetër, por edhe shmangja e korrupsionit dhe kontakti drejt për drejt. Cilat janë shërbimet kryesore? Për biznesin, përpos atyre dy që unë përmonda në fillim që është regjistrimi i biznesit dhe rreth 100 lloje të ndryshme licencash për cilat mund të aplikohen, ku përfshihen për shembull licencat për farmaci, për agjenci turistike e të tjerë. Shërbimet të tjera janë dhe aplikimi për leje ndërtimi, që ndërkohë ka qenë online dhe bizneset tashmë e kryejnë për vitesh aplikimin vetëm online, me vlerë të plot ligjore, me nënshkrim elektronik. Janë 9 vërtetime të tatimeve, vetëm për biznesin. Dikur ata kishin një person të dedikuar që shkonte priste në radhët e drejtorive rajonale të tatimeve për të marrë vërtetime, sepse biznesit në përditshmërinë e tij duhet her pas here që të ketë dokumente vërtetuese. Këto dokumente përfshin për shembull vërtetim statusi, vërtetim për pagesën e kontributeve, për shlyerjen e taksave, janë 9 vërtetime të ndryshme që ofrohen për bizneset në kohë reale, pa pagesë, dhe në këto 2 vite ato i kanë kursyer atyre mbi 20 vite pritje në radhë, që dikur i shpenzonin. Mirë, si ndërtohet lista e bizneseve të cilat do të kalojnë tashmë online? Si funksionon? Janë ato të cilat janë më të përdorshme, ato të cilat janë më të lehta? Si e krijojmë ne këtë databasin e shërbimeve, ose edhe për qershorin ku pritet që të ketë të tjera shërbime? Si përzgjidhen? Shërbimet ne i kemi përzgjedhur në radhë të parë në bazë të përdorimeve të tyre dhe impaktit që ato kanë për qytetarët. Domethënë, sa më i lartë jetë përdorimi për një shërbim, aq më shanse temi ka patur ai që të ishte në listën e fillimit, dhe pjesa tjetër dhe ato që kanë kërkuar investim shtesë janë lënë për më vonë. Do të ketë disa shërbime të cilat nuk do të mund të kalojnë online për 2 arsye. Arsyeja e parë është sepse mund të kenë përdorim shumë të ulët dhe nuk e justifikojnë investimin, dhe një arsye tjetër mund të jetë edhe sepse kërkojnë domosdoshmërisht prezencën e qytetarit fizike në sportel. Këto janë 2 arsye. Ndërkohë në qershor ne do të kemi 392 aplikime të tjera shërbimesh që do të kalojnë online, duke filluar nga regjistrimi në shkolla, në shkollat 9-vjeçare, në gjimnaze. Po në qertë edhe në kopshte, që bëhet nami për të regjistruar? Po punojmë edhe për atë. Ndërkohë shërbimet të tjera do të jenë edhe për shembull autorizimet doganore, të cilat janë në dobi të biznesit, dhe shërbimet të tjera për tatime, siç është pagesa e TVSH-s ose pagesa të tjera që nevojiten për të kryer pranë tatimeve, regjistrimi të drejtës së autorit, do të kemi disa shërbime të tjera edhe nga Ministria e Kulturës në aspektin e mbrojtjes të drejtës së autorit, që përfshin edhe markat ose patentat e ndryshme, aplikimet për to, dhe në fund të vitit do të kemi dhe 394 shërbime të tjera ose aplikime online për shërbime, të cilat në total përbëjnë mbi 90% të aplikimeve online për gjitha shërbimet që shteti shqiptar ofron. E kuptoj. Mirë, në këtë ditë ku diskutohet shumë për shërbimet online, problematika që ka dalë është për ata qytetarë të cilët nuk kanë një llogari të tyre, nuk mund të kenë akses apo nuk dinë që të përdorin internetin edhe të kenë një llogari të tyre në e-Albania. Vazhdojnë të jenë këto sportele funksionale, pra është ngelet në zgjedhjen e qytetarëve nëse duan ta bëjnë online apo të vinë fizikisht pranë një zyre për të aplikuar qoftë për certifikat apo ndoshta për të marrë një shërbim tjetër?
Momentalisht jemi në një fazë tranzitore, që nënkupton që nëse qytetari paraqitet në sportel, atëherë është punojësi i administratës ai që do të asistojë që nga krijimi i një profili në portalin e-Albania dhe deri tek kryerja e plotë e aplikimit për shërbimin që ai interesohet. Kjo periudhë është menduar të zgjasë rreth 2 muaj, por gjithsesi do të shikohet dhe në terren se si do të ecë. Punojësit e administratës janë në dispozicion të qytetarëve për t'i ndihmuar ata në çdo lloj aspekti për aplikimet online në portalin e-Albania. Ndërkohë, një tjetër aspekt i kësaj reforme të shërbimeve publike për këtë vit është edhe fakti që tashmë dokumentet shtetërore nuk i kërkohen më qytetarit. Është punojësi i administratës, ai që ka detyrën që të mbledh këto dokumente në emër të qytetarit. Ne kemi ndërtuar një sistem të dedikuar elektronik për përdorim të brendshëm të administratës, ku çdo punonjës i administratës bën kërkesa ndaj institucioneve të tjera për të siguruar të gjitha dokumentet shoqëruese që i nevojiten qytetarit në dosjen e tij të aplikimit. Dhe të vetmet dokumente që qytetari sjell në online ose i ngarkon online janë vetë deklarimet ose dokumente që vijnë nga institucione private. Mirë, të dhënat e tyre janë të mbrojtura, janë të sigurt qytetarit se ka shumë të... Kemi një ligj për mbrojtjen e dhënave personale në vendin tonë. Të gjitha portali është transparent, kështu që të gjithë qytetarët janë të ftuar që të lexojnë në seksionin e dedikuar që ne kemi se si i përdorim ne të dhënat personale. Ndërkohë që për sa i përket pjesës së sigurisë, Akshi që menaxhon portalin e-Albania ka një drejtori të dedikuar për mbrojtjen e sistemeve elektronike qeveritare për pjesën kibernetike, kështu që ne investojmë her pas here dhe edhe në këtë aspekt dhe në mënyrë të vazhdueshme. Mirë, ka diçka, një thirrje të fundit ose diçka që mund të dhoni qytetarëve që ndoshta e kemi harruar gjatë bisedës për ta pasur parasysh tashmë? Përpos pjesës që ne gjithmonë ju bëjmë thirrje qytetarëve më tepër të rinjve që të ndihmojnë prindrit e tyre apo gjyshrit të aplikojnë online, sepse është mënyra më e mirë se si ne t'ju vijmë në ndihmë atyre që kanë vështirësi në përdorimin e kompjuterit ose laptopit. Kemi shërbime edhe për pensionistët, kështu që për ta është e nevojshme që të kenë një ndihmë shtesë. Unë do doja të përmendja edhe disa shërbime të tjera që i ofrohen qytetarëve të huaj, sepse përpos shërbimeve që ne i ofrojmë qytetarëve shqiptar brenda dhe jashtë vendit, kemi edhe disa shërbime të tjera që lehtësojnë të huajt që duan të vinë të punojnë ose të marrin leje qëndrimi në Shqipëri. Janë 2 kategori shërbimesh, është aplikimi për leje qëndrimi pranë policisë së shtetit, i cili tashmë bëhet online nga të huajt, dhe aplikimi për leje pune, që po ashtu është për të huajt dhe bëhet gjithashtu online nëpërmjet portalit. Ndërkohë që për shqiptarët jashtë vendit ka një kategori të dedikuar shërbimesh konsullore, janë 38 të tilla, që ju evitojnë atyre ecejake nëpër ambasada që dikur ju kushtonin shtrenjtë sepse linin ditën e punës dhe udhtonin me kilometra të tëra. Një pjesë e madhe dokumenteve tani merren me post dhe ata duhet paraqiten vetëm në rast se është e nevojshme paraqitja e tyre në konsullat. E kuptoj mirë. Edhe sikur të kishim të gjitha hapësirën e mundshme, prapë do të ishte vështirë që t'i përmendim 472 shërbime, por qytetarët kanë një adresë, faqja e Akshit për shembull, nëse klikojnë aty mund të shikojnë të gjitha shërbimet të cilat përfitojnë online, janë të listuara për ta kuptuar se çfarë mundet dhe çfarë jo. Qytetarët mund të klikojnë në portalin e-Albania tek e-visnmes.albania.al fraksion aplikime. Këtu është lista e 472 shërbimeve ndarë sipas institucioneve ofruese të tyre. Faleminderit, ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05, uroj një ditë sa më të mbar dhe shpresoj që të kenë mundësi sa më shumë qytetarë që të përfitojnë nga këto shërbime online. Ne do të ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash, më pas me mua në studio do të jetë shefi i kirurgjisë, njëkohësisht edhe rektori i Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata, do të flasim pikërisht për Spitalin e Ri të Kirurgjisë.